në hetimin e çështjeve të rëndësishme dhe mund të thuhet se në pak raste ndonjë prej tyre ka përfunduar me ngritje akuzash apo me dërgim për gjykim. Janë konstatuar zvarritje pa justifikuara në hetimin e çështjeve, ka çështje mjaft të rëndësishme që rrinë prej vitesh në sirtarët e prokurorëve me një mungesë të tekstuar përgjegjësie. Këto konstatime janë bërë pas ankesave të qytetarëve që janë bërë tek prokurori përgjithshëm. Për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale, ka shumë pak çështje penale që janë regjistruar dhe aq më pak që t'jenë dërguar për gjykim. Kjo situatë nuk i përgjigjet as pak realitetit dhe në fakt është një nga pikat e dobta dhe për të cilat Shqipëria ka marrë kritika të shumta nga Komiteti Manival dhe mund të penalizohet. Pra, hetimet janë të pakta dhe jo të suksesshme për këtë vepër penale. Për këto dhe për çdo problematik tjetër të konstatuar, përgjegjësia e secilit është e secilit prej jush. Pra, është individuale dhe në një moment apo në një tjetër secili do mbajë përgjegjësitë që i takojnë. Por pasojat e vërteta rëndojnë me qytetarin dhe më gjerë. Të nderuar kolegë, kërkoj prej jush që të vazhdoni të punoni duke i kushtuar rëndësinë e duhur çdo çështje dhe kryerjen e veprimeve hetimore në kohën më të shpejtë të mundshme në të gjitha çështjet ku vëmendja e opinionit publik është e shtuar. Nëse veprohet shpejt, nuk u lihet hapësirë spekulimeve. Kërkoj prej jush që të bëni kujdes me deklaratat publike për çështje të caktuara, pasi rrezikoni ta anashkaloni funksionin tuaj primar, kushtetues të ndjekjes penale, zgjidhjes së çështjes në një kohë të arsyeshme dhe me profesionalizëm. Ulzon ndikimi, por duke krijuar praktikat tuaja që janë të njëjta në raste të ngjashme. Vetëm kështu nuk do jeni të paragjykuar. Për ta mbyllur, ju uroj suksese. Faleminderit.